Procesi I numërimit të votave për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit ka përfunduar në mbar vendin, si për subjektet politike, ashtu edhe për kandidatët preferencial. Ka përfunduar në Durres numërimi I votave të kandidatëve preferencial që garuan në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Një numërim që nuk ka sjellë në të vërtetë asnjë surprizë, pasi asnjëri prej tyre nuk ka mundur të thyej herësin. Megjithatë, në përfundim të tij ka rezultuar për Partinë Socialiste Igli Cara më I votuari me 15871 vota, I pasuar nga Lefter Koka me 9609 vota. Për sa I përket Partisë Demokratike, në vend të parë është Igli Cara, I cili ka fituar 6952 vota në rang qarku, duke rezultuar kështu dhe më I votuari për qarkun e Durrësit. Qarku I Durrësit që ka 14 mandate do të përfaqësohet nga 8 socialistë dhe 6 demokratë në kuvendin e ri. Konkretisht, deputetët e Partisë Socialiste janë Milva Ekonomi, Alban Xhelili, Jurgis Çyrbja, Klodiana Spahiu, Ilir Ndraçi, Rahman Rahja, Lefter Koka dhe Edi Rama. Kurse 6 deputetët e Partisë Demokratike të kuvendit të ri të Shqipërisë janë Edi Paloka, Agron Duka, Merita Bakiu, Oert Bëlukbashi, Ferdinand Xhaferaj dhe Antje Ulliri. Ndërkaq, pritet certifikimi I zgjedhjeve nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve.